Municion o kishit një thushu? Jo, municion o kemi pas. Më kujtohet rasti kur bashkimi ka pas një mitralez let 100 i thajshëm ne atë. Edhe kur hetuhen serbet kavin pas shpis të rejtë dhe më thonë fund, është një gardh të purë që shuhet për mërë të shpia të rejtë, aty i hetën bashkimi edhe i abzjorë me të lezitina, mua në thëmë lirështë atë skenë në shrikën po kështu, edhe gardhi ka bënë edhe dhe më thonë në rëndë që kanë qenë sërbë të jorë aty, rafal të zgjotër, dhe më thonë. Edhe më kujtuhet rosti kur Aliu thëtë, pisket sa të mundet, pisket e rungë një fishek, mësë gjunë një rafallë, ju njëherë po disa harë, ne ka të rejkë vrejtje. Se në fillim, ne nuk kemi të përqëndrum, nuk kemi qenë përqëndrum të i rujnë fishek, ta po mësë të i rujnë, mirë po ajo më kujtuhet aja fjole a ljurë,